Jemi në çështja e ditës këtu në News 24, do të flasim sot për akuzat që kreu i SPAK Altin Dumani ka bërë ndaj institucionit të policisë së shtetit. Më datë 4 prill 2024 kanë kaluar 4 ditë që prej deklaratës së tij se nuk mund të bashkëpunojë si institucion me policinë e shtetit për shkak se në radhët e saj ka persona të cilët janë të përfshirë në banda kriminale. Ndjekim deklaratën e zotit Dumani të dhënë 4 ditë më parë në datë 4 prill 2024. Kategori çështjes që ne nuk mund t'i hetojmë me policinë e shtetit. Sidomos rastet ku përfshihen punonjës të policisë së shtetit. Dhe hetimet tona kanë treguar që sidomos në rastet e krimit të organizuar, eksponentët e policisë së shtetit, madje edhe në funksionet larta në policinë e shtetit janë të lidhur, nuk po themi lidhur, kanë bashkëpunuar me krimin organizuar. Kjo referuar edhe çështjeve të deritanishme që ne kemi hetuar dhe varet edhe çështjeve që kemi në hetime sipër. Dhe prandaj është një kategori çështje thash që ne e hetojmë ekskluzivisht vetëm me pyron kombëtare të hetimit. Por cilët janë disa prej drejtuesve të lartë policisë së shtetit, të cilët janë akuzuar nga SPAK për korrupsion dhe akuzat të tjera, ndjekim grafikën numër 1. I pari në listë është zoti Oltjon Bistri, i shef i operacionales, më pas Dedan Gjoni, shef i krimeve në komisariatin e policisë numër 6. Dritan Metaj, shefi komisariatit të Laçit, i cili akuzohet se ka bashkëpunuar me Gzim Çelën, Frank Kaçori, shefi drejtorisë kufirit Kukës, Ardit Hasanbeka, shefi seksionit krimeve në policinë e Shkodrës, Neritan Aska, shefi stacionit policisë së Poliçanit. Gjithashtu dhe mbi 40 efektiv të tjerë të policisë së shtetit, të cilët janë të përfshirë në dosje hetimore të SPAK, kryesisht janë të përfshirë në dosjen hetimore për kalimin e personave në përmjet korupcionit në doganën e Kuksit. Por si ndikon gjithë kjo qasje dhe kjo qëndrimi zotit Altin Dumani dhe SPAK-ut ndaj një tjetër institucioni? Për herë të parë në histori kemi një institucion kaq të rëndësishëm si SPAK që bën një akuzë drejt për drejt në televizion publikisht ndaj një institucioni tjetër po kaq të rëndësishëm siç është policia e shtetit. Do diskutojmë në studio me profesorin asociuar doktor zotin Bajram Yzeiri, i cili gjithashtu ka mbajtur dhe postin e ministri të rendit. Zoti Yzeiri, përshëndetje, faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje. Si i keni parë deklaratat e zotit Dumani? Natyrisht mua nuk më vjen mirë, edhe pse jam në pension aktualisht. Nuk më vjen mirë për arsye se bëhet fjalë për kuadro, për punonjës policie, të cilët kanë shkelur betimin, kanë shkelur ligjin, njëherësh kanë tradhtuar besimin që ka organizata e policisë shtetit dhe kanë mbështetur kokën tek krimi për motive ose përfitimet ndryshme. Gjykoj se deklarimi i prokurorit, adresimi në adresë të policisë që ka punonjës të inkriminuar, nuk është diçka e re. Ky informacion ka qenë në mjedisin shoqëror. Shoqëria shqiptare është informuar prej kohësh. Bile ka mbi 10-15 vjet që ky problem ka ardhur duke u majisur. Nëse prokurori e ka konsumuar këto probleme në rrugë institucionale me policinë e shtetit dhe organet e prore, atëherë nuk i ngele gjë tjetër, t'ja bënte të njohur dhe opinioni publik. Dhe unë gjykoj se ka bërë mirë, edhe pse shumë njerëz kanë gjykime të tjera. Bëri mirë apo s'bëri mirë. Në fund fundit nuk tha asgjë të keqe, pavarësisht mënyra, vendi dhe si e konsumoi. Ky është një fakt, është një e vërtet. Vetëm se nuk duhet komentuar dhe interpretuar që në polici nuk kemi me këtë bashkëpunojmë se atje janë të inkriminuar. Ai përmendi për rastet të veçanta, për kuadro të veçantë, do thotë është tronditur besimi midis SPAK-ut dhe policisë shtetit, me të cilin të dy organet punojnë ngushtësisht për luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Në gjykimin tim, bëri shumë mirë që e ngriti zërin.
për të tërheqë vëmendjen e organeve përgjegjëse, që të pastrojnë sa më shpejt dhe të vendosin të rikthejnë besimin brenda strukturave të policisë që merren me hetimin e krimit të organizuar dhe në raport me SPAK-un. Profesor, kush është përgjegjës në policinë e shtetit për ruajtjen e kësaj balance besueshmërie mes prokurorisë posaçme dhe policisë së shtetit? Dhe përse nuk ka një reagim ende? Policia e shtetit, për shkak të pushtetit të madh që i ka dhënë ligji, i ka dhënë shumë pushtet, edhe në fushën administrative si një shërbim publik, edhe në aspektin e procedimit penal, sepse është subjekti procedimit penal, dhe kryen veprimet para hetimore, ndjek krimin, heton krimin. Problemi shtrohet kush është përgjegjës. Janë organet vendimarse. Dhe organet vendimarse do të thotë drejtoria e policisë që promovon ka firmën për të gjithë kuadrot e policisë dhe ministria që ka për një pjesë të drejtuesve të lartë. Do të thotë të dy këto organe dhe autoritetet përgjegjëse diku kanë ceduar, diku nuk kanë zbatu procedurat, nuk ka bërë verifikime të mira. Për shembull, këta kanë heshtur, po për atë bistrin që i vuli një njollë të madhe policisë së shtetit, ata e dinin shumë mirë që se kishte certifikatën e sigurisë. Derisa se ka certifikatën e sigurisë, do më thonë, dosja e ti ka qenë me material. Pavarësisht se mund të kenë qenë thjesht operative. Do të thotë s'ke siguri dhe s'duhet i besosh një funksion drejtus. A aq më keq atje ku e qua. Nga kush është bërë shkelja në atë rast? Dy autoritetet duhet i japin në opinionin publik. Drejtori i policisë dhe ministri, ku ka ceduar problemi. Natyrisht këtu është dhe agjencia e mbikëqyrjes policore, e cila për individ të veçantë që shkelin ligjin, që inkriminohen, ajo mbledh informacione, merr masa për ta provuar dhe informon dhe del me propozime konkrete për organet përgjegjëse. Është po kështu drejtoria e informacionit të klasifikuar në kryeministri që lëshon, certifikon për kuadrot e policisë dhe të institucionet e tjera që meren me sekretin, me informacionin konfidencial. Profesor, duhet ketë një reagim si pas jush nga në policisë shtetit, nga Muhamet Rumbullaku, lidhur me deklaratat e Zotit Dumani, sepse është një akuzë e rëndë e bërë publikisht? Në gjykimin tim, sot s'duhet isha unë, këtu të juve, duhet ishte një nga drejtuesit e policisë, ose të ministrisë, që t'i japin një shpjegim opinionit publik. Mua nuk më vjen keq se erdha këtu për të sqaruar opinionin publik lidhur me këto probleme që diskutohen. Po dhe heshtja nuk u falet. Pse? Sepse drejtimi i policisë dhe drejtimi i ministrisë nuk janë thjesht për të bërë deklarata. Vetëm kur ka kapje të grupeve dhe organizatave kriminale, goditje tyre nuk vonojnë dhe dalin shpejt televizor për të thënë, për të marrë meritat, çfarë ka suksesi ka arrit policia. Policia ka dhe të këqia, ti që je aty në drejtim, duhet të llogarisësh dhe në bashkë mbi supe, edhe këto përgjegjësi, kur në radhët e tua ka individ që çalojnë. Duhet ju them që mos u çuditni se dolën 40 veta nga policia. Për 30 e ca vjet që ka kalu policia shtetit dhe problematika që ka qenë në Shqipëri dhe në shoqëri, problematika e kriminalitetit dhe politikës penale për ta goditur atë, nuk mund të shpëtonte. Unë po erisë shifrën, jo nga 40, po letë verë dhe 400 në polici, që janë lidhu me krimin, që të identifikohen dhe të flaken, të qohen para përgjegjësisë ligjit. Po ju shumë shpejt të harruat punonjësit e drejtësisë në prokurori dhe gjukat, deri tani janë mbi 60% të skarcuar. Pse skarcuar? Ne jemi mësuar t'i themi vetink, po ata kanë abuzuar me detyrën, do të thotë të shkelës detyrën, kanë kryer vepra penale. Atëre, ku është drejtësia, prokuroria dhe gjukata në raport me policinë? Në radhë prokurorisë dhe gjukatës nuk ka asnjë të vrarë në emër të detyrës, kurse në polici kini mbi 260 dëshmorë, sepse shifra e të vrarëve shkon më lartë,
po 262 dëshmor do thotë e provuar që kanë dhënë jetën, edhe pse të keq trajtuar, ata janë mundu të ambrojnë ligjin. Kështu që midis kontributit të dhënë, rolit të luajtur nga punonjës të policisë për 30 vjet, dhe këtyre të tjerëve që hiqen se janë këta më të përkushtuarit për ligjin e për detyrën, ka një diferencë të madhe, pra ne mos u çuditni. Mund ta bëj spastrimin e efektivëve që kanë lidhje me krimin, kjo kupole policisë shtetit që është aktualisht? Mund ta bëj, nuk kemi të drejtë. Ai ekip që është në drejtim, unë i njoh për cilësi dhe virtytet mira. E keni patur edhe studentë, një pjesë mirë prej tyre. Drejtori, zotin Rumbullaku, qoftë zotin Bocaj. Janë me integritet lartë, problemi shtrohet. A bie dakord, a ekziston vullneti politik? Do të thotë, politika ta mbështesi ekipin vendimarës të policisë dhe të agjensisë mbikëqyrjes policore dhe të mos u dhimbsen. Të mos u dhimbsen sepse i bëjnë një shërbim të madh për të pastruar integritetin, për të rritur vlerat e organizatës së policisë. Në qoftë se ti e fillon dhe pastaj me zigzake zhvillon reformë dhe nguron një herë thua do bëjnë vetting në polici. Pas 2 vjetësh ndryshon. Do të thotë vetë politika është e lëkundur, nuk është e qartë, nuk është e saktë se që politika do të ndjeki për ta forcuar policinë e shtetit. Duhet i kujtoj opinionit publik që ishte gabim shmangja e policisë gjyqësore nga vettingu që filloi dhe po zhvillohet në sistemin e drejtësisë. Policia e shtetit duke pas funksionin dhe autoritetin duhet të ishte përfshirë aty. Lënia pasdore ka krijuar këto probleme që po çfaqen tani. Duke qenë se keni patur student disa prej drejtuesve, keni pritshmëri të integritetit të tyre, ju e përmendët pak, po mendoni që mund të arrin të reformojmë dhe keni ndonjë thirrje për ta si ish pedagogu tyre? Po të kthehen atyre programeve të zhvillimit të policisë, të reformave, atyre strategjive, do t'i gjejnë të shkruar aty punesh që i kanë futë në sirtare edhe drejtoria e policisë edhe ministria. Dhe nuk e njohin të kaluarën, duke mos e njohin të kaluarën, gjykoj që edhe tashmën ditë e sotme po gabojnë. Ka ndërmarë ndryshimin e ligjit për policinë e shtetit. Është i lidhur ndryshimi i ligjit për policinë e shtetit me reformën, me pastrimin dhe me forcimin e kësaj organizate. Natyrisht, nuk ka asgjë të keqe, i përkra ndryshimet, po nuk ka nevojë për përmbysjen policisë shtetit. Drejtuesit e ministrisë dhe të policisë duhet të kuptojnë që bazat themelet e policisë, formati, modeli saj, parime, janë hedhur në 99-2000, kur u bë reforma që ndryshoi statusin nga militar në shërbim civil publik. Problemi është për ndonjë kolaudim, për ndonjë korrigjim, dhe nuk ka nevojë për një ligj të ri që do t'i prishi përmbajtjen organizimit dhe funksionimit. Unë kam besim, varet, jo vetëm vetë që t'jenë të qartë këta vendimarsit, sepse me ndryshimin e ligjit mos kujto se arritë e mrekullin. Ka shumë probleme të organizimit e të funksionimit, të drejtimit, mund t'a bësh ligjin të mirë dhe ai qalon, sepse ti që drejton, herë e zbaton, herë se zbaton. Nuk e mbështet me burime e një sër probleme tjera. Ekzistoi mundësit që ky ekip drejtues, qoftë ministri, qoftë në polici, ta bëjnë reformimin, po natyrisht duhet të marrin masa. Kur them duhet të marrin masa, të mos tërhiqen nga ndryrje. Presion dhe ndryrje gjithmonë do të ketë, kjo është një luftë e ashpër. Do të kenë nga krimi, do të kenë nga lidhjet miqësore, shoqërore, do të kenë dhe nga politika, interesat e cilës janë të lidhura me ato të para. Është vështirë sot, ditën e sotme, të ndash ku është krimi, ku është biznesi, ku është politika. Nëse e kanë këtë kurajo, t'i futen reformës dhe pastrimit. Nëse se kanë, t'u hapin rrugën të tjerëve, vinë të tjerët dhe e bëjnë. Profesor, dhe një pyetje të fundit. Altin Dumani është një ndër njerëzit cilët aktualisht ka besueshmërinë më të madhe të publikut, edhe pse nuk kemi bërë një studim social, por në bazë të asaj se çfarë kemi parë dhe mbështetjes që ka marrë publikisht SPAK.
e bërë kjo deklaratë ndaj një institucioni si policia e shtetit, pa dyshim që ka një efekt të uljes e besueshmërisë. Në këto kushte, çfarë duhet bëj policia e shtetit që të rifitoj sërish vendin e saj? Policia e shtetit njërë të mos mbyll gojën, po të dalë dhe t'i thotë opinionit publik si është e vërteta, dhe të pranosh vërtetën për aqë sa është, dhe për të mos u lënë shkak të tjerëve, subjekteve të ndryshme, të keq interpretojnë dhe të përbaltin gjithë organizatën. A thash, edhe sikur 10% e policisë nesër të flaken se janë të inkriminuar, nuk pëson në i dëmë për kundrazi. Dhe kjo heshtja mua nuk më pëlqen. Heshtin kur ngre prokurori një problem t'il, e kanë ngritur edhe subjekte tjera më përpara dhe kanë heshtur. E shiko si kthehet një gurë mbi kokë. Heshtin për reformën polici dhe mjaftojnë vetëm me deklaratat e ministrit. Ministri do flasi si politikan, por nuk mund të zvëndsoj drejtorin policisë. E me qenë se mund da rasti sot të flasë. I bëjthirje politikës, edhe pse thotë që ne nuk ndryhyjnë punë dhe policisë, t'i lërë hapsirën e duhur që ata të ushtrojnë pushtetin brënda policisë, që ata të marrin vendime, dhe këshu ka drejt ministri t'i kërkoj logari policisë. Në të kundër, nëse vetë shkruan, vetë vullosë, s'ka drejt morale t'i kërkoj logari policisë. Profesor, faleminderit që ndat me ne eksperiencën tuaj dhe qëndrimet tuaja kaq profesionale. Qofshi nderuar, faleminderit. Kjo ishte çështja e ditës. Faleminderit për vëmendjen.